Vllaznia në volleyball për meshkuj ka nisur me fitore sezonin e ri në kampionatin kombëtar të volleybollit. Djeni drejtuar nga trajneri Artan Kalaja kanë poshtër me rezultatin 3-1 skuadrën e Elbasanit. Pas kësaj fitore trajneri Kalaja u shpreh se Vllaznia synon të renditet me skaterkime të mira. Unë jam i kënaqur me ditje sepse ne po mundon atë gjithëtojmë grupin e ri me grupin e mamat majve dhe ku gjithëtojmë për bërë këta ka dalë. Kena shumë gjana me rëgullu, po me servite e bërë dhe dhe. E mira nuk ka fund, ne qa kena do t'i japim gjitha forca, gjitha mundësit, t'i shëgjëm të t'i kena. Në qovë se do t'menojmë, do t'menojmë edhe për gjana tjera, po për momentin ne do t'përqenojmë në këto që kema, nuk kena pëse halakatemi me mënime tjera. Objektivi është të jemi nërë 4 skuadrat më atë një, në gjithë se ato kanë bërë shumë investime, por ne kemi da investime si tush në servisje, në grupë të ri, por edhe grupi vjetër është në formën e vetë më atë një, si që gërshetimi këtë në dyve nuk ashtë i tjeshtë, pa kur realizohet atë e frutet më aja. Një fitore arriti dhe vllaznia në volleyball për femra. Skuadra Shkodrane fitoi po 3-1 përballë Barleti Volley në javën e dytë të kampionatit kombëtar. Pas ndeshjes trajnerja Nora Deda tha se skuadra Shkodrane këtë vit ka shumë ndryshime për shtatë lojtarë të larguara dhe ka nevojë për përforcime të tjera. Fitoja na gëzon se nuk e diskutoshim këtë fitore, u shumë kanë lojë për fituar, por nuk jam 100% e kënaqur për vajzave, kishin mundësi më tepër. Nuk kishim pse të luanim si të barabartë. Kena nevojë për përforcime të tjera. Kena nevojë për përforcime pozicionin 4. Kërkojmë një lojtare shtatëlarte për të rritur nivelin e shtatëlarsisë së ekipit. Ekipet e vllaznisë në volleyball synojnë fitore dhe në javën e ardhshme të kampionatit kombëtar.